Pa, shkum, hisja se më duke që të bindë në vetë, kreti që, vëzhk, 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 po, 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 del, po, del, hisja dhe një ketë, qashtu, po, që e këne këtu, hisja këtë, hisja këne, hisja këne, ha, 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 dulë kretë, mirështu, stah, mirështu, s'ko nevoj, qashtu, kretë, dulë, kretë, dulë, lisini, lisi ty, nuk ka nevoj, këthenu në bosë, se e gjitha. Ku je I dashu I paharrushum, ha? Tri me zërë dhe që dashku. Dzuna, dzuna, ha? Mës je interesun për kifle? Po, vëlla. Po, a je und? Po. Po, qish nuk je und? Hajti, hajti, ma mirë shkon pitla, ha? E, pitla, e di pse? Se di ju. Ju. Ju nuk e din. Ki me dit pse pitla. A je bon sënet? Ju. Po si e bon, bro. Si e bon. Si e bon. Zban, zban, mos mu bon sënet. Ju, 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 ju. E, hajde, o gjit. A gjit, a gjit të gerë se kum përparu shumë, ne? Qe që ka dole, të pitla të vinë, nësë ka me dit që e E, tashti, a gjatë të gerë ty të këshyrë qokin, se tash këmë përparë une, haj edhe petla të vinë, nuk një, qasë! Shuj, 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 për dhe ma? Po! Petla? Tash, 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 petla të vinë, më si goli, si ti hëmsh petla të menë? Of